Mbeturinat e hedhura pa kriter nga dora e njeriut kanë zaptuar një pjesë të vendit ton nga njëri skaj në tjetrin duke filluar që në brigjet e liçenit të Shkodrës, që në këtë periudhë të vitit mbetet zona më e frekuentuar nga pushuesit e deri në ish fermentim, aty ku në pak kilometra ndodhen disa prej institucioneve me emër si drejtoria e policisë apo ajo e shfrytëzimit të automjeteve, arkivi i shtetit e tjerë. Në fermentim në të dy krahet të trotuarit, mbeturinat i kanë zënë vendin gjelbërimit, duke krijuar një pamje të shëmtuar dhe duke u bërë burim epidemie. Trotuari që duhet shërbejë si vend kalimi për qytetarët, sot është thyer në kontejnerin e mbeturinave. Në segmentet të caktuara mungojnë kazanet, e aty ku janë qytetarët zgjedhin të mos i përdorin, por edhe më rënd bëhet sjellja që Bashkia e Shkodrës tregon ndaj kësaj zone, duke e lënë sikur të ishte jetime ajo pjesë e territorit që kanë administrim. Pamje të njëjtë madje në disa zona edhe më të rënda para çe zona turistike e Shirokës, aty ku ndikimi është i drejt për drejt në turizëm. Shkodra nga lindja në perëndime nga veriu në jug është thyer në vend grumbullim mbetjesh, duke rrezikuar rënd jetën e qytetarëve, por edhe duke bërë që taksa që merret familjeve për pastrim xhilbrimin të shpërdorohet haptazi nga pushteti vendor.